Politika adikat repta kundor emigrantave, por pretendojnë se ka votën e latinoamerikanëve. Pa treguar burimin e sondajit, Republikani Donald Trump deklaroi se është i preferuari i votuesve hispanik, teksa rivalin e ti Kamala Harris e quajti tashmë të lodhur nga fushata. Sa po pash një sondaj ku ne në fakt jemi duke ullhequr me votuesit hispanik, kjo nuk ka ndodhur kur më par, por do të jetë ngusht. Dua të them Kamala Harris është duke fjetur tani. Ajo nuk po bën asgjë sot kur i kanë mbetur vetëm edhe 14 ditë kohë. Në fakt, zëvendës presidentja të martën nuk pati ndonjë aktivitet elektoral, por në vend të saj për t'i bindur amerikanët e pavendosur përpjekje bëri kandidati për nënkryetar, i cili në Wisconsin u shoqërua nga ish presidenti Barack Obama. Ky fundit që u duk i shqetësuar nga rezultati i ngushtë i zgjedhjeve pati një kërkesë urgjente për amerikanët. Nuk është shako. Zgjohuni nga divani dhe bëni çfarë, ndalini telefonat dhe bëni çfarë, votoni për Kamala Harris si presidentin e ardhshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, Kamala Harris i kushtoi rëndësi një interviste për ABC News, ku theksoi se ekipi i saj është i përgatitur për skenarin e mundshëm të Donald Trump, i cili ka gjasë si pasaj të shpallë fitore të parakoshme. Natyrisht kemi të bëjmë me një person Donald Trump, i cili tentoi të zhbënte një zgjedhje të lirë dhe të ndershme. Agjencia lajmeve Reuters bëri bashkë disa sondazhe në nivel nacional në SBA, të cilat rezultuan me një përsi të lehtë të Kamala Harris. Ajo është 3% përpara republikanit Donald Trump, i cili aktualisht ka 43% të votave amerikane. From the lakes of Minnesota.